Edicioni i tretë i Big Brother VIP Albania përfundoi të shtunën në 25 maj, ndërsa të martën dhe të shtunën e ardhshme do të transmetohet post Big Brother. Megjithatë, duket se ka nisur puna për Big Brother VIP 4, vetë regjizori Ergys Lumonja ka ndarë disa detaje. Ai është shprehur se edicioni 4 do të nisë më herët, megjithatë ende nuk është diçka e sigurt. Besoj se do të jetë më herët sezoni tjetër televiziv, por është për tu parë. Besoj se do të jetë edhe më interesant sepse ka tre shembuj që janë të ndryshëm, dhe si cast edhe si trajtim, është shprehur ai. Regjizori i njohur gjithashtu tha edhe dy fjalë për fituesen e Big Brother VIP 3, Glaceno. Sipas tij, aktoria e ka luajtur shumë fort këtë lojë. E kam takuar shumicën e tyre, i njoh. Eglën e kam pasur kolege në akademi. Julin po ashtu e kam takuar pasi fitoi, u përqafuam. Nuk kishim kohë të flisnim. Ka qenë lojtarja më e fortë, e ka luajtur shumë fort këtë Big Brother, ka pasur egzagjerime dhe tejkalime, por ky format këtu e ka gjën më të bukur sepse është real. Njerëzit ashtu janë. Egla nuk luan një personazh që nuk është, ka thënë Lubonja. Ndërkohë i pyetur se çfarë duhet të presim të martën dhe të shtunën që do të ketë post Big Brother, regjizori u përgjigj: kemi pasur raste me post shumë të forta, por çfarë shpresoj është të mos bjerë shi në studio duke qeshur. Ka pasur shumë ngarkesë dhe debate dhe mendoj se duhet të ketë një lloj paqeje. Ka qenë një lloj nervash, por me të dalë jashtë shumë gjëra duhet të sheshohen.